edhe fshatra për rreth të kenë ujë cilësor për pije. Që nga ky moment, marshimi fillon këtu për të ndalur tek restorant Liçeni, ku aty do të mbahen fjalimet e përfaqësuesve të protestës. Parulla kryesore që na dojna është pran ujit për të etur. Kështu që deklaroj protestën dhe filloj marshin.